Alternativat për zgjidhjen e sfidave të ekonomisë së vendit në kuadër të integrimit në Bashkimin Evropian kanë ardhur edhe në optikën e studentëve të Fakultetit të Biznesit të Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Në konferencën e organizuar, e cila tani kishte edicionin e saj të 9, ishin studentët ata që referuan kërkimet e tyre shkencore, duke dëshmuar se liderët e ardhshëm të biznesit dhe të ekonomisë së vendit nuk do të mungojnë. Këtë radhë, konferenca studentore erdhi në bashkëpunim edhe me Fakultetin e Ekonomisë së Universitetit të Tiranës dhe në partneritet me universitetet e tjera publike. Drejtuesit e Universitetit të Durrësit, si rektoria Ksenela Sotirovski, ashtu edhe dekania e Fakultetit të Biznesit Azeta Tartaraj, përshëndetën punën e studentëve dhe theksuan rolin që luan ky institucion i arsimit të lartë si nxitës i inovacionit dhe kërkimit shkencor, i dialogut dhe shkëmbimit të njohurive, me qëllimin për të adresuar çështje që ndikojnë në zhvillimet ekonomike dhe financiare në Shqipëri, si edhe për të hedhur dritë mbi sfidat dhe perspektivat për të ardhmen. Në këtë edicion të 9 të konferencës studentore, e cila këtë vit vjen si një produkt i bashkëpunimit të frytshëm me Fakultetin e Biznesit të Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrës dhe Fakultetin e Ekonomisë të Universitetit të Tiranës, si dhe në partneritet në fakultetet ekonomike të universitetet publike në Shqipëri. Produkt këtë i një marveshe bashkëpunimi të lidur me fakultetet ekonomisë të universitetet publike shqiptare. Nxitja e rritjes ekonomike të Shqipërisë, veçanërisht në sektorin e ndërmarrjeve të mesme dhe të vogla, në ato të turizmit, marketingut, inovacionit e të tjerë, ishin temat kryesore që u prekën nga diskutimet e studentëve. Në fund të konferencës studentore, u ndanë edhe çmime për tre punimet më të mira.